A është cënuar demokracia, liria dhe, më themi, zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas këtij atentati ku 20 vjeçari Crox tentoi, pra një bëri një tentativë për të eliminuar Donald Trump. Po, ashtu si që thate dhe ju, normal që kryepar atentati kundërisht presidentit, unë mendoj që është shumë i mazë i keq edhe për shëbat, edhe për çdo shtetë njët ku vepro dhe ku pënohet, unë mendoj që këto nuk i vinë Amerikës në këtë rast dhe asësi në këtë kone e fushatës atje që ka filluar vesh, dhe unë mendoj që këtë nuk e dënë asë njëri dhe asë do të përsëri të më dhash datët qoftë kje fundi dhe ishtë presidentit i qofshin të kaluar akto dhe shërim sa më shpejt dhe këthimin e ti në familja dhe filloj fushata, a për atletantorin familjës vetë i shprej ngushlime dhe ishala mësë përsëritin nga antarët asaj familjës më kësi raste. A për i kthehet politika amerikane gati 6 dekada më pas ku kemi parë dhe atentatet të tjera ndaj kandidatëve për president në SBA, por edhe vetë presidentit Kennedy. Pra, këthimi pas, qëfar e bën atje politikën, e dëmton, e këthen, mund themi, në një retrospektiv, ku kryon shumë pikpyetit të më dha në mënyrën se si do të funksionoj tashmë politika në këtë mandat të ri qeverisës? Unë mendoj që s'du të këthejt në atë kosisht e thate dhe jo, unë mendoj që këj rast të paktën mund të jesi rasti izoluar dhe zbesoj që mund të lejojnë përshamësi një shtetë, përshamësi që në shëbatët të përsërit të njëtë në skena dhe unë mendoj që këtë tjetë i fundit dhe mund nuk kanë saksi apo që mund të përsërit dhe unë mendoj që kjo ka qenë në afekt apo jo diçka e përgatitur prit ndo një lojt grupi se endë skandal me ekspertizat e matësukta nga ona ekspertve në shëba atje dhe pse shka që kanë marrë ish atentatori më tarve që i vdekur për të bërë ndo një lojve për penale ka shtërën ndaj një ish presidentit Shtetë Bashkuat Amerikës dhe unën nuk e marrë mëse mund të përsëritet apo skemat të ishtë presidentit John Kennedy që mund të ketë të skemat të njajshme apo në të armët shumat të shkurt. Ndërkohë zoti Alimi me situat që mund të ketë që janë, më themi, edhe mirë menduar. Rikujtojmë se vetëm pak orë para se të ndodhë të kësë sulm, Crox 20 vjeçari tashme i eliminuar, ka postuar në rrjetet sociale edhe një video ku thot unë e urej, mund të themi, unë i urej republikanët, unë e urej Donald Trump. Ju nuk e dini se me kë keni të bëni. A mund të ishte, më themi, një ngjarje që mund të ishte para prirë nga ana e agentëve atje, apo është shumë e vështirë lokalizimi i eksponentëve të tillë të rrezikshëm në një kohë që në pak, madje në fraksione, momenti mund të kishte marrë jetën edhe kandidatit për president? Po, ashtu si që thatë edhe jo dhe atë e ka buaj në rrjetet sociale dhe unë e mendoj që po ta kishin saksuar me ko këtë farë lojve prime të ish këti atentatorit, unë e mendoj që edhe organet sigurisht ati agendës ishte në e këshin lokalizuar dhe këshin arrestuar, po nuk ka pas edhe në një fakt matë malë që aj o konë organizatori i këti loj atentatit dhe për ta arrestuar dhe patashit për para organeve të lizbatus atje, dhe unë e mendoj që aj ai që ka bo këtë, e ka bo me paramendim dhe e ka marrë dhe atë është vra. Po, unë e mendoj që organet atje, agendët federal, dhe unë e mendoj që ata kanë të bëjë, është edhe lejimi armët të përdorë ma atje që mund të shkon të blejë në gjdo kusht, pa marrë parasysh, qëfar do shë njëri jo, pa ndjekër, asë një loj, asë një ligjit veçan, apo që apë di, atje është mund të blejë dhe kjo është e keqe Amerike që ili është dëkujnë të bartin armë dhe kjo vinë edhe si lojtë pasojave që mund të përdorin dhe onën nuk mund t'japë këtë ndo një shkash tjetër përves se një rasti izoluar dhe një inatësie të tashtë më të vdekurit, atentatore dhe jo asisi për një organizim majgjer ndo një lojtë grupit të mirë organizuar për të bëjnë atentat, po kë ka qenë i vetëmi person që e ka organizu në konë vete dhe fund
është vradhe, nuk mendoj që ka këtë hapësir për ndonjë organizëm më specializuar për atentatin. Po, kur përmendim termini mirëmenduar si akt, ka qenë sa mund të ishte evituar nga ana e agjentëve nëse do të ishte bërë një kontroll apo një krehje zonës aty afër ku do të mblidhej elektorati, simpatizantët edhe ku do të ishte stafi dhe ata të sigurisë. Ai njeriu që ka bërë atentat, më tash po shihshëm çfarë ka qenë i moshës madhore 20 vjeçar dhe u konë në gjendje fizike për të marrë atë veprim. Çështja është konë organizatorit të për atë lloj folje që ka pas me bë ish presidentin, më tash veç i plagosën në vesh, dhe unë mendoj që aty ka qenë jo organizimi mirë, si që mbo kontrolat e thukta ndaj gjithë pjesë marzve aty, dhe ky i vrarit tash ish atentatori, ka është hyja aty dhe e ka bë aktin e atentatit që është për të keq dhe... Po, për, ashtu si janë dhe pamjet që i kemi tashmë live, zoti Halimi, janë pamjet kur është ekzekutuar nga forcat speciale, pra agentët e FBI në Taracën, ku a ndodhë dhe kreu edhe sulmi ndaj Donald Trump. Pra, si mund të kontrollojë një individ kur nuk ka qenë pjesë e turmës, pasi në momentin që simpatizantët dhe mbështetësit e zotit Trump janë futur në atë perimetër sigurie mbase kanë kaluar dhe njësor kontrollesh nga ana e autoriteteve. Por ai ishte jashtë perimetrit nga ana fizike, por ishte i ngjitur diku, pra në një pozicion gjeografik që turma nuk e shihte dot, ndërkohë që mund të ishte diktuar edhe nëpërmjet të mund themi dronëve, nëse mund të ishte mundur pra një lokalizim apo një survejim i zonës aty rreth. Po, i gjithë zona aty ku konë, unë besoj që ka pas siguri. Po, njerëzit aty që i lejum me hi, edhe këy ju ka përbjedh të përmendi në termin popullor që është ju ka mundësu hapsira për të saj u shku me plët vedia me vëmende dhe e ka di që ka me bo aktin. Dhe aty ajo është përbjedh dhe është hi mënyrë të mshefur dhe është kamufluar dhe e ka gjithë ta më pozicion për të sulmuar ish presidente. Dhe kjo prap i jetë organizatorit faj që nuk ka pas mikqyrje halamat fort për të identifikuar edhe këtë loj atentatorit dhe për ta mos lejuar as me gju për ta arrestuar nga agjente federal apo policia aty apo nga rojët e sigurimi që e kam bo rëthojnë aty për të siguruar gjithë gjithë të shkoj, ato është një loj qështë të sigurije për organizatorin e gjithë asaj manifestimit dhe ati bije bara dhe ata do të merën në intervjit nga policia dhe nga organi zbatuse po të donë logari pëse nuk është bo ta mënë siguria 100% dhe mos lejot në të ardhme të përsëritë në skemat e njëta pa marë barasysht a mund të qëtë ish presidentin mund të mindodhe dhe tash presidentit edhe gjithë kandidatët e tjerë potencial të paktën që mund me kandidu për Shtetet Bashkuara të Amerikës. A mund të përshkallëzoj ky sulm ndaj kandidatit për president situatën politike dhe jo vetëm rendin dhe sigurinë e SBA ky lloj atentati, mund të përshkallëzoj në dhunë apo do të vazhdoj, unë themi, tubimi i elektoratit të dy kampeve drejt fushatës, pra drejt zgjedhjeve në mënyrë normale. Çfarë pritet të ndodhë? Cilat janë ato pistat e para që mund të bëjnë ndryshime në SBA? Unë mendoj që edhe një opinion i zotit Joe Biden që e dha një deklarata tha e qofta e kaluar dhe nuk du të përsërin të skena dhe i kërkoj ngushëllimin e familjes të atentatorit dhe ish presidentit. Unë mendoj që kjo është një hap shumë i mirë nga Joe Biden dhe unë nuk shoh këto që mund të ketë ndonjë përshkallëzim të kësaj masës si thonë jo. Unë mendoj që fushata duhet të vazhdojë dhe ka me vazhdu në mënyrën e rregullës sipas agjendës, ata që e kanë paraqitur në vendet e caktuara ku do zhvillohet fushata dhe unë e shoh të rast izoluar dhe nuk shoh këto ndonjë përshkallëzim të kampave qoftë andena qoftë këndena anasildas dhe unë mendoj që çdo sen do shkojnë në bar dhe jo në i sen që mund të përshkallëzohet në atë mas si shtoni jo dhe si që kanë thonë do ekspertë ka Shqipëria.